Queen në shumë se në ori e mafë si vi, unë jam Diore, së për gjithë në Minecraft Pocket Edition. Ves pak shukë se po më thirë një shak. E di se ves e janë një sot po më thirë një shak. U, si shukë, prapë se ja regulua që ati qefen se më shkejke nirva. Në Facebook ishe në ike. Së pro Facebook u mëre. Sa vetë janë ka këqyri që të videon? Që të video, a? Ka të videon tjetër? Su, 4 vetë, o, mirë birë, bërë gjë, pas kanë këqyri. E prishë shpi. Ki, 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 ki. Du, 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 du. Po, në i vetë, mon, për që përshë në një. O, shuk, janë ka shenu në telefon temin. O, bolë në bre, jo shuk. Mire bre, mire, pas pa përra. Qaj ka përn bre? Kësër dhe mirë ti? Po, kë shpia më tejtë në vëzgjohë ma së? Jo, jo, ka më qitë edhe drona si për parëzit. Gjithë a. Qo po, virë? Qafshe? Po, dhe që edhe një qitë e qëtë? Po, pretë. Qoni i qashtë? Pe, mërë qitë e qëto, mërë qëto, mërë qëto. Tua. Po qërë e këtu, kjo arru edhe një me qitë. Ku? Të këtu që të qëtu e. Më shua dhe e. Që? E. Shko malë, shko larkë, shko larkë, shko larkë edhe tani. O, për një të flejë taj e shre. Ma me dritë, ma shkel... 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 Sa do shkel... Hashtag Shkall qem. Në është e ko dikosh. Në, ku, ku, në më gjithë të nëmjetë. O që po njërë pasha një dhe të që, po për s'kasin dhe qinja. Që i mërë e dy? Shuj bea, bënd të vesh me shumët. Mësë me ta njëtë, dyej. Në fajnë, në fajnë. Dhe shuj për që pja ka minoti shtarë Minecraftit. Pse ja ka minoti? Pse? Unë nuk e di. Mi gjo ma tull. Pirë. Ti qka unë i vëllën që të thështë. Mirë. U shama e sen. Për me e kam. Që shok, që shtë pëvazhdojna me... Në ndërtimin e shtëpis. Shtëpis? Shtë përfundimin. A thash me ndërtimin. Shtë përfundimin është e mobilimi taj dhu ma ju në dëkatë kjo e. A të bëjnë a hëtën. Po që fartë mëre. E dhe t'i linkina me po. Mos... Dhe sa të kryhet mos një... Mos një... Dhe mas një një mujë e kryve taj. Uri me shumë të tove fistat e fund vitit, nesë edhe nesër këm ja uru. Nesër këna me qita petë bashkë. Ne këm e qitë shumë në 12 natës, ose këm e qitë facet samë. Se e qëtë 12 natës dhe qëtan edhe me mund këm e qitë. Unë në 12. Unë i dhe qëtë edhe me mundu. Unë e vijë ose të vjenë. Uuu, që po kanë. Si me kajtë shukë e këmbo. Ne, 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 vish po përshë, himrena, himrena, himrena. A më bërë përshë mundi qka? Qka, hajde shukë e këshirëm. Qa po të me bo? Nasa së fëllqenë. Aaa, edhe këtu mja hek edhe mja qitë. Qe edhe që të më mirë. Ose e këmi qëti. Ta një që të jetë që qëtë borë. Që që të ja që të që si të borë dhe që? Në alë të këshyre ma fo dalë mami që shtë me druna. Po me në i shuk. Në dhe për këshyre përsh. Ha shuk se po duket si na i qka me kojë që shuk. Sa mi t'ja për të rëgë e edhe për jashtë. Rathë e rathë shkë. Wow. Së kena para menu që në atë që shtë fantazi.
Hadi bana kto? Para. Şöyle. Küçülüm yer. Şöyle. Oho. Loya bazen loya loya. Şuna her cüvet. Yer o bir monit. Şuk. İyi, çeşik şuk. Bağ. Teşekkür müydü, Ahmet müydü? Çaba onunla bile. O bana bana uğrayın. Çoruğum. Çeşi uğrayın baş be. Aa, aktım Eliza. Bu. Şey şu konu Eliza fantaziye. Vay beş bol. Ne ben? O hiç ma por zutin çıta arar. Musma leç işte. Keyt hiç ma, keyt. Ty bo dvejte, hej skom jej. Gadżet ja. Czom gadżet? Gadżet? Czom gadżet? Jestem sam gadżet. Ani, ani. Spieszę. Tak gadżet. Ty gadżet, a ty gusz? Cześć, czore. Żegaj, Liza, nie szuplok. Agora joga, agora sim. Joga bem com o tubo, Bitam. Passa aqui. Fone curvian. Não apriste muito o menino. Eu, mas eu sei. Oi, eu. Que choro, Bete. Minha, minha. Preto. Me gur. Eu me gur. Eu me gur. Por Jesus, de lhamas. Deixa eu ver. A ne ta ne dhe koti njalt, e qatë, por zut, nga nga gjato. Preveshuj. Edhe në tërë mëni me hi, lezën atë Ori Maps TV, edhe në kom që i dilë video. Na e kina qënë... Shop, ndërtoj një weather. A? Po shko në shumë të larkë, dhe i qëtë. Qep se vithër? Vithër. Për ata që se din. Edhe kena me ikë shpeshu. Dhe që shola nuk na... Që shu? Që pot në që ta? Që vithër. Që shu? Në marru. What the fuck? It! Bitch! Ta është ka me konë kështë të tërma. A i vjenë, po nuk u mytë. A dhe zombit i mytë. O ta lu, që kom përna dhe njën që të të shpija. Ja, që more, e që përthënë me i herë. Po në ketë me dhe në shise. Bo, mire, përmë. Edhe por zutin, adim këto tretin katë, a umbla me bëhe. Shfiso? Ju, bre tretin katë, po qëtojnë, qëtojnë, qëtojnë. A, me ase, që bre thëjnë. E, di sigur që kopen. Dhe? Me qa si bënë, vëllon për, shumire. Me qëfa, që e vishma? Me gjilin dira do të nalë. Me që se. Po, ju, bre me që se. Po, do më shumë ma fartë. Po, jena dhe do të mire, lej për të dinjo. Në ndë të shtë qitëm? A, me gurë! Jove ma mirë kështu! Ani, ure, ma mirë! Që i shukën të në të ngonë. Na, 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 na. Na, skollit, skollit, skollit. Ta i shukën a me qitë. O, na minuta. Ma shumë këna, ma shumë këna dekuru. Shuk urem sa... Shpin. Aha, urem ma shumë, ma i sigur. Opa. Se shpin të shumë. Tosh... E pëse kështë e bre naut? Së naut? Se u e therë, për në bëndë të shë. A shkë kështë e shërë që më bo me to? O deka, qëllë. Më kërjesa. Ko? A të ullu, ullu. Që të bënë? A me qëtë me jita? Muj, u muj.
A puno se na njoj porziti. A, to baš pet. Uđe se još hodra. Ču gleda mi će jednom. Ču, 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 ču. Se obsession benito shok de fer posma na mut gosh bre çure soyet atiko tuk de shok kumat yeta na jistin nas kus pilo shok do dva glet na se na se tuten skunçay boy bunu bes ala nyo. Ну что, пошла. Йола, не очень какая-то сука. А момент. Так что попритай мяч. Ноль. Спи марту, хейч, бича бачи, что? А по ума смерти. Номер, Макс. Псеозак, тэшу. Mira, mira, mira. Tash ma shpejtu jen. Pse? Qysh pse këtë naltë, e në push ma zara. Pu, se këto veç shkën. Mos kesh ti me mu. O gjallu, o gjallu. Dhe më rrë. Shupe mos në... Mos në... Pa se dinë në këta që jem këngëtora. Su ki kalzua. Nani, nani. Po gënja. Ani ba? Jo. Ani ba? Jo. Shaka qëtë për shumë. Njëri matë. Ma, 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 ma. Ma, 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 shka? Ma, bës, ma, bës, ma, bës. Njëri, ma, njëri, ma, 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 bës, bës. Njëri, ma, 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 bajatës je. Që shogote e kryte më dhe nalë. Kikikikik. Hy, so vide, kanë me dollë. Mështë që ke shpi? Një pes. Unë bënë në qëta dhe me gjëmë. Me po dhumë në pushtë. Po, po, me po, kuj shia. Në shogu së takë të bëjna me qicë. A të always die. Me qicë. Me qicë i këllë shumë. Me qica. Me cica. Shumar pje. Që shumë me si një qenë që qaj bënë qene. Kujna? Që shka le tune? Dhe qene qaj bënë? Qërë, qërë, qërë me së të koqë. Ua, myti! Në vend, ta mysin, qërë e shukë edhe i herë. U, thene në mërë. Qërë, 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 qërë asë të kështë. A, myti, ola. E, shukë, myti, veç. Me të parë, shukë. Ta me, tim, tim, tim. Që ki lësh? Uë, po ma pali, ka me s'pën shuk. Uë, da shurë ma. Që bu? A, qenë, që shte e bëtash? Hadë ma shpejt? Mos ma drelav kryt. Ot. Hajde. Hajde qeni, qeni, qeni. Që ta shë e bënë këtë dali, shoku ju ujet? Që që të ullëm. Edhe shuk që që shtë gati për përfëndaj, ose që që është për përfëndaj. Mos arroni me bo like, share, comment, subscribe, shijemi në tek. Tek përfundimi kulmit. Shijemi.